So, Mr. Zitelmann, thank you first of all for this interview about this very interesting. Zoti Zitelmann, fillimisht faleminderit për këtë intervistë mbi këtë libër kaq interesant të përkthyer së fundmi në shqip. Është një libër mbi kapitalizmin, kundërshtitë më të zakonshme mbi të. Cilat janë gabimet më të njohura me antikapitalizmin? Anti-capitalism, the most well-known. There are a lot, but I think a lot of people think that capitalism is to blame for hunger. Ka shumë, por shumë kush mendon se kapitalistët duhet fajsojnë për urinë dhe varfërinë në botë. Faktet në libër tregojnë se 200 vite para kapitalizmit, 90% e njerëzve jetonin në varfëri ekstreme, por sot kjo shifër është më pak se 9%. Shumica e reduktimit ka ndodhur në dekadat e fundit. Kjo është një nga të mirat e kapitalizmit. Happened over the last decades. So this is one of the myths about capitalism. There is a very interesting fact because when you were young, you were. Kjo është diçka shumë interesante, pasi kur ishit I ri, ju ishit komunist, kishit ideologji të tjera dhe më pas I ndryshuat. Përse? Yes, first it's true. When I was young, very young, as a teenager, when I was 13 years old, it's now more than 50 years ago. Është e vërtetë, kur isha I ri vite më parë, unë isha maoist, çka do të thotë se kishim 2 vende në botë të cilët ne ja adhuronim, Kinën dhe Shqipërinë. Për ne, të gjitha vendet e tjera ishin të këqij. Of course, capitalism was bad, but also socialist Soviet Union was bad, East Germany. Sigurisht kapitalizmi ishte I keq, por edhe Bashkimi Sovjetik dhe Gjermania Lindore po ashtu. Kina dhe Shqipëria ishin 2 vende të mëdha aso kohë. Çdo mbrëmje dëgjoja Radio Tiranë. Rreth orës 11 kisha dhe një gazetë të flamurit të kuq, dhe aty shkruaj artikull për Shqipërinë. It means red banner, and I wrote articles about how great is school in Albania, for example. So I was very young. It lasted maybe Isha shumë I ri, dhe kjo zgjati rreth 10 vite që isha si marksist. Nuk isha aq radikal sa në adoleshencë, dhe pastaj e gjitha filloi të zbutej disi. It doesn't change from one day to the next. It's not today you're a Maoist. Por nuk është se ndryshon brenda ditës. Sot je maoist dhe të nesërmen zgjohesh si kapitalist. Është një progres që vazhdon me vite të tëra dhe kupton se ka dyshime, se ka diçka të gabuar dhe në fund ke një qasje ndryshe. And in the end you have a different approach. Made you change your mind about Çfarë të bëri të ndryshoje mendim për maoizmin dhe të bëhesh një pro-kapitalist? Well, the first thing was when I was a student, I wrote my first doctoral dissertation about Adolf Hitler. Gjëja e parë që ishte se kur isha student, shkrova disertacionin tim të parë mbi Hitlerin, mbi modelin e tij ekonomik, mbi politikat e tij sociale, dhe parë se shpjegimi marksizmi, fashizmin, ishte se ata ishin kukulla në duart e kapitalistëve, çka për mua ishte totalisht diçka e gabuar. Capitalists, so this is totally wrong. This was one experience when I wrote my book that I saw that all these Marxist theories were not correct. But it was a process. Kjo është një eksperiencë që gjatë librit kuptova se këto teori marksiste nuk janë të sakta. Sigurisht ishte një proces me dekada. Socialistët thonë se janë për më shumë barazi dhe kundër pabarazisë, por më pas kuptova se në vendet socialiste ka më shumë pabarazi. Shqipëria është një shembull perfekt për këtë, dhe Enver Hoxha me bllokimin e tij total. Aso kohë mund të kishin gjithçka, edhe restorante dhe punë të mira, por askush nuk lejohej të dilte nga vendi. They had everything. They had good restaurants, they had good jobs, but no one was allowed to go in. And he sat there writing his books. Hoxha shkroi edhe 65 libra se sa I mirë ishte socializmi I tij, ndërsa pjesa tjetër e vendit jetonte në varfëri. Pra kishte një kontrast të madh midis teorisë, ku gjithkush ishte I barabartë, dhe realitetit, çka ishte totalisht e kundërta. Everyone is equal and situation of workers is improved, and the reality what is exactly the opposite. Një pjesë e këtij libri ka të bëjë me disa sondazhe që ju keni bërë në këto vende, sidomos në Shqipëri. Çfarë mendojnë shqiptarët mbi kapitalizmin, pasi nuk janë shumë pro kapitalizmit, përse është ndryshe nga vendet e tjera? First, it's true. It's the biggest poll ever done in the world about the image of the free market economy and about the image of capitalism. Kjo është e vërtetë. Ishte sondazhi më I madh I bërë në Evropë për imazhin e ekonomisë së tregut dhe kapitalizmit. E kemi bërë në 34 vende në institutin më prestigjioz në botë, dhe rezultati është se në botë ka më shumë antikapitalist se sa pro-kapitalist. Ka vetëm 6 vende ku njerëzit janë pro-kapitalist. Në krye qëndron Polonia, SBA-ja dhe Korea e Jugut. Countries where people really support capitalism. At the top is the United States, Poland, the United States, and South Korea. And Albania is one of the countries where the majority of the people is against capitalism. But it's the same in Germany, for example. It's not only in Albania, it's true for the most countries. And I think if you can compare
Shqipëria është një vend ku shumica janë kundër kapitalizmit, por është e njëjta gjë edhe në Gjermani. Nuk është vetëm në Shqipëri, janë shumë vende socialiste. Kur krahason Poloninë dhe Shqipërinë, sheh se Polonia i ka bërë gjërat më mirë. Ata zgjodhin që ta kalonin Poloninë nga një vend socialist në begati dhe kanë bërë shumë reforma ekonomike më radikale. Po ashtu kanë ndryshuar edhe elitat politike. Në Shqipëri një pjesë e elitës janë të njëjta me ata të epokës komuniste. Dhe ishin socialist, sot janë bërë kapitalist. Janë e njëjta familje. And there they were socialists, today they are capitalists, but in a way these are similar families. And so I think the transition from socialism to capitalism was more successful, for example, in Poland. Tranzicioni nga socializmi në kapitalizëm ka qenë diçka shumë e suksesshme në Poloni ose në Republikën Çeke, por nuk ishte edhe kaq shumë në Serbi, Rusi apo edhe Shqipëri. Sigurisht që duhet të pranoni se kushtet e jetesës janë shumë më të mira se sa aso kohë. Tashmë keni makina, mund të thoni çfarë mendoni dhe nuk mund të shkoni në burg, secili ka mjaftueshëm për të ngrënë dhe nuk ka më uri. There are cars now. In socialist times no one was allowed to have a car. You can say what you think. You don't have to go to prison. Everyone has to eat enough. No one has to have hunger. So I think we have to admit it that things improve to the better, but not. Duhet ta pranojmë se gjërat janë përmirësuar, por ja sa duhet ishin në fakt me zhvillimin e Shqipërisë. Ka shumë probleme me korrupsionin dhe mendoj se Shqipërisi duhet më shumë kapitalizëm. Albania need more capitalism than it has now, much more. Një nga pyetjet që shtrohet është se jemi më shumë për sistemet ekonomiste ku shteti bën rregullat, por të mos futet në aspektet e tjera. Pse besojnë kaq shumë shqiptarët të shteti dhe jo të investitorët privat kapitalistë? Maybe because there's not a tradition and not a, if you look in the history of Albania, the years where you had a democracy or market economy. Ndoshta ka një traditë dhe po të shikosh historinë e Shqipërisë dhe vitet në demokraci janë shumë pak vite. Nuk ka një traditë të mirëfill të një demokracie të solide. Ka një traditë që besojnë te shteti është përgjegjës për të gjithë ne. Kjo nuk do të vetëm në Shqipëri, por edhe në shumë vende të tjera. I've been in Argentina last year, and Argentina was one of the richest countries 100 years ago, one of the richest countries in the world. This time people said, you are rich like an Argentinian. Unë kam qenë në Argentinë, një nga vendet më të pasura në botë para 100 vitesh. Madje thuaj se të jesh i pasur duhet të jesh nga Argentina. Pastaj ata besuan te shteti, duke marrë çdo gjë nga ai, dhe tashmë kanë rënë. Funny thing was I had a lecture there in Argentina, and for young people, and I thought about how could I explain them in an easy way that it's not the state, it's you. Ati kishte zgjedhje edhe për të rit, dhe mendova se si mund ta shpjegoj që nuk është shteti, por ata që vendosin për jetën e tyre. Ati kisha një leksion, dhe një njeri ishte ulur në rreshtin e parë dhe nuk dukej shumë simpatik, dhe mendova se ky person nuk ka të dashur. E pyeta nëse ka, dhe ai më tha se do donte të kishte një të dashur të bukur, por momentalisht nuk e kishte. Really beautiful girlfriend. Oh yes, I would like. What would you expect who will bring you this pretty girlfriend? The government, the state? Më pas e pyeta se kush mendonte se do t'ia sillte këtë të dashur, qeveria apo shteti? Kush duhet të jetë përgjegjës për këtë të dashur? Dhe ai më përgjigj, unë. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me të dashur, por me gjithçka tjetër. Mos besoni vetëm te shteti, por besoni te vetja juaj. Ky është mesazhi, që njerëzit duhet besojnë te fuqia e tyre dhe jo te shteti, sepse do të zhgënjehen. Power, not in external circumstances, not in the state. You will only be disappointed. Ju keni shkruar se kapitalizmi të çon në 10 gjëra kryesore. Punë, se do të ketë gjithmonë një rrezik për fashizëm, se do dominohet nga të pasurit dhe është përgjegjës për ndryshimet mjedisore dhe klimatike, gjë e cila nuk është e vërtetë dhe ju e shpjegoni në këtë libër. I explain it with a lot of facts. This is a book without any theory. I'm a historian and a sociologist. I have 2 PhDs. I shpjegoj këto përmes fakteve. Ky është një libër pa teori. Unë kam një PhD në sociologji dhe në histori dhe paraqes vetëm fakte. Le të flasim për mjedisin. Antikapitalistët flasin për ndryshimet klimatike dhe strukturore, të cilat ndodhin për shkak të kompanive private që kërkojnë përfitim. Profit-seeking companies. But I compare in my book. There's an index of economic freedom that shows how capitalist countries are, and an index of. Por më shpjegoj në libër se ka një indeks lirie në vendet kapitaliste dhe indeks të performancës. Sa më i lirë të jetë një vend, aq më të mira janë këto standarde mjedisore. In an easier way, I produced another film with the title "Life Behind the Berlin Wall" about East and West Germany. You can get it for free on YouTube, and I compare East and West Germany.
Unë zgjodha ta filmoja jeta për tejmurit e Berlinit, në Gjermaninë lindore dhe perëndimore. Një dokumentar që mund ta gjeni falas në YouTube. Krahasoj pjesën perëndimore me ata lindore. Dhe është shumë interesante sepse është i njëjti vend, janë të njëjtë njerëz, e njëjta histori dhe gjuhë, por me sisteme të ndryshme ekonomike. Nëse flasim për ndryshimet klimatike në Gjermaninë lindore, emetimi i dioksidit të karbonit është 3 herë më i lartë sesa në pjesën perëndimore, ose për shembull, emetimi i dioksidit të sulfurit është 10 herë më i lartë. For the environment was in the Soviet Union. Never something happened similar in history. And so if people think today they can solve the problem. Gjëja më e keqe për mjedisin ka qenë Bashkimi Sovjetik. Nuk ka pasur diçka të ngjashme në histori. Nëse njerëzit mendojnë se mund t'i zgjidhin problemet mjedisore dhe klimatike me një ekonomi të planifikuar, mendoj se kjo është shmenduri, sepse një ekonomi e tillë e kontrolluar nuk zgjidh asnjë problem në histori. Në 100 vitet e fundit e kanë provuar në mënyra të ndryshme, në Shqipëri, në Jugosllavi, Kinë, Rusi, Korea e Veriut apo edhe Vietnam, po ashtu edhe në Gjermaninë lindore. Pa përjashtim, çdo eksperiment i tillë ka dështuar. In East Germany, another way than in Poland, but without any exception, all these experiments failed. Time and again failed. And so I think some people say the idea is good, but it's not implemented in the Disa thonë se ideja është më e mirë, por nuk implementohet në mënyrën e duhur. Jo, ideja është e keqe. Thonë se ka një keq kuptim i teoritë e Marxit, por në fakt në 100 vitet e fundit askush nuk e ka kuptuar plotësisht atë. Pse mendoni ju se pikërisht tani do ta aplikoni këtë teori dhe do ta aplikoni në mënyrë të drejtë? When no one understood him in the last 100 years, why do you think that you understand him now in the right way and that you can do it in the correct way? Mendoni se për 100 vitet e ardhshme se kapitalizmi do të jetë teoria më e mirë për ekonominë apo do shohim një teori të re për tregun dhe ekonominë? Now, if I look what happens now, there's not so much reason to be optimistic. If I look in China, Për momentin nuk ka shumë arsye për qenë optimist. Nëse shikon Kinën, ata kanë pasur sukses të madh sepse veprojnë me elementet e tregut të lirë, ndërsa tani po shkojnë gjithmonë më shumë te kontrolli i shtetit dhe duke u larguar nga tregu i lirë. Almost all countries are ruled by socialists now, even in Chile, what was the most capitalist country in Latin America. In the European Union, we go more and more in the direction of a planned economy, even in the United States. So today, it's not so... Shumë vende, sidomos në Amerikën Latine, janë duke u qeverisur nga socialistët. Edhe Kili, që ishte një vend pro-kapitalist, tashmë është duke u qeverisur nga socialistët. Edhe në Evropë jemi duke shkuar drejt një ekonomie të kontrolluar nga shteti. Sot nuk ka shumë arsye për qenë optimist, sepse antikapitalistët janë shumë të mirë në idetë e tyre dhe në propagandimin e tyre. Mendoj se duhet mësojmë shumë nga ata. Në 100 vite të ardhshme nuk e dim çfarë do ndodh. As historianë më të mirë nuk dini gjë të tillë. Historia është plot me surpriza, të këqija apo të mira. When someone would tell you, for example, 15 years ago that we have now a war in Nëse dikush do të thoshte 50 vite më parë se do të kishim një luftë në Evropë mes Ukrainës dhe Rusisë, apo do të thoshte se do të ekzistonte interneti dhe dizajni i faqeve apo aplikacioneve, nuk do ta besonit. And apps and the internet, and so you wouldn't believe it. No one could predict it. And so Historia është plot surpriza, disa herë të mira dhe disa herë të këqija. Negative surprise, sometimes positive surprise. Zoti Zitelmann, faleminderit për këtë intervistë. Thank you.